Në studio miqtemi dhe tashmë për të shkuar tek një tjetër informacion, por që është shumë e këndshëm. Taulan Xhaka i dedikon bashkëshortes fjalët më të bukura të dashurisë. Sot në familjen e futbollistit Taulan Xhaka është një ditë e veçantë. Bashkëshortja e tij Arbnura Nuredini feston ditëlindjen dhe me këtë rast nuk ka munguar një dedikim tepër emocionues nga Xhaka. Ai ka publikuar në Instagram një foto nga dita e tyre dasmës dhe ka shoqëruar me disa fjalë shumë të bukura. Urime ditëlindjen gjithçka e imja, të dua jeta ime, ka shkruar kështu futbollisti. Kujtojmë që shifti janë martuar në janar të vitit 2020 dhe janë prindër të një djali.